Ju lutem, mund t'ju bëjmë një pyetje sepse ju keni deklaruar në komision që firmosni pa i ditur se çfarë shkresa firmosni, po është shumë e rëndësishme. Do të thuash shqiptarëve nuk e dinë çfarë firmosni. Ne salimarishim për prezidentin e komisionit, do t'i shikoni letra që firmosni. Atëherë. Pas këtij arrestimi ti e humbët sot në këtë moment të drejtën e përgjigjeve të mia për le të themi 60 ditë mbi. Kalon në riedukim. Shumica e Partisë Socialiste. Shumica e ambasadora amerikane. Që dhe më të nuk të, po tip të ndërën nga mbrave kur flet tjerë, se mirë vajzat kanë një marzh gabimi më të lartë të tolerushëm, po tip të nga mbrave. Po jo, ti mos një flarë shpare, se ndërko po flet kolega jote. Po, të mojnë. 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 Të mojnë.